Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Përdorni gjysmë limoni me një lukë sot buke, në këtë mënyrë dhe do bëni mrekullin. Shumë prej nesh janë të njohur për vetit kurative të sodës së bukës ose limonit, por a e keni menduar ndonjëherë se përzierja e tyre është një eliksir i vërtet shëndetësor? Në këtë video do të gjeni të gjitha përdorimet e këtyre dy përbërësve. Pastroni fruta dhe perimet. Spërkatni fruta dhe perimet me sodë buke dhe përdorni një furçë dhëmbësh për t'i pastruar lëkurën. Shpëlajni me ujë të bollshëm dhe në këtë mënyrë do të konsumoni fruta dhe perimet të shëndetshme. Eliminoni lëkurën e thatë nga buzët. Soda e bukës vepron gjithashtu si një eksofilant i shkëlqyer. Përzieni pak sodë buke me mjaltë dhe ja ku keni përfituar një skrap i cili do largoj të gjitha shtresat e vdekurat të lëkurës dhe do rigjeneroj qelizat e reja. Pastroni si përfaqet të mobiljeve dhe të kuzhinës duke përdorur pak sodë buke me lëngun e limonit. Kjo përzirje do largoj njollat e yndyrës dhe për më tepër, është metode përshtatshme për shëndetin, pas janë përbërës natural që nuk përmbajnë kimikate. Pastroni theksen e bukës. Përkatni sot buke në ujë të oksigjinuar mbi sipërfaqen toksike, ku thekin bukën dhe lerin për disa minuta që përbërësit të veprojnë. Mendime në një copë pastroni sipërfaqen, dhe në këto moment, toksina do jenë larguar dhe ajo do tjetë përsëri si e pastër. Zbardhoni i thonjt. Lueni i thonjt me një pastë të krijuar nga soda e bukës dhe lëngu i limonit. Bajni këtë përzierje për 10 minuta mbi sipërfaqen e thonjve dhe përsëriteni 2 ose 3 herë në javë. Pastroni xhamat dhe pasqyrat e ndotura. Përzieni lëngun e një limoni me pak ujë për disa minuta, duke shtuar në të edhe sodë buke. Largoni erën e keqe nga lodrat e pellushit. Futni arushin e pellushit në një qese dhe hidhni sodë buke. Tundeni qesen për disa minuta dhe më pas, me ndihmën e një fshese korrenti, largoni mbetjet e sodës së bukës nga arrushat. Zbardhoni dhëmbët. Spërkasni pak sodë buke me lëngë limoni në furçën e dhëmbëve dhe me të fërkoni dhëmbët për disa sekonda. Soda e bukës ka qenë një ilaç popullor prej shekujsh dhe është ndër artikujt më të fuqishëm për të gjithë familjen tonë. Ajo nuk është toksike dhe është shumë e dobishme. Sodën e bukës mund ta përdorni si deodorant për këpucët. Hidhni pak sodë buke në këpucët tuaja për të hequr qafën e errët në keqe të tyre, për të shmangur efektet e kimikateve të dëmshme në kuti, sidomos duke i pastruar këpucët. Atë mund ta përdorni si aciditet për urthin. Acidi stomaku të reagon dhe spërkat deri në esofag, pasi ushqime të rënda ose të përpikante, por një lukë çaj me sodë buke në një gotë me ujë neutralizon të gjitha efektet dhe trajton urthin. Deodorant për sjetullat. Deodorantët janë të mbushur me kimikate të rrezikshme dhe alumin, e cila ka qenë e lidhur me sëmundjet. Ju duhet të spërkasni disa sodë buke në sqetull dhe kështu do luftoni djersitjen, sidomos për të hequr erën e keqe. Përdorimet në dush. Shtoni 5 lukë sodë buke në një vask të plotë dhe futuni në të, në mënyrë që të çelmoni trupin dhe të bëni një alkaliz të gjithë trupit. Perimet dhe frutat mund të pastrohen me sodë buke. Për të pastruar perimet dhe frutat, vetëm mund të shtoni sodë buke në ujin tuaj dhe t'i lani ato. Gjithashtu, soda e bukës trajton kafshimin në buzë. Për të hequr kafshimet, vetëm aplikoni disa sodë buke në zonën e prekur. Pa më të pastra. Detergjentët komercial shpesh janë të rëndë në metale të rënda dhe toksina të tjera, dhe largimet e njollës dhe aromat freskuese mund të dëmtojnë lëkurën. Prandaj, shtoni një lukë gjethe me sodë buke në një filxhan me ujë dhe pastroni rrobat, sidomos për të vegjëlit dhe fëmijët tuaj. Mund ta përdorni si pastë për dhëmbët. Shtoni një lukë çaji të këtij produkti të mrekullueshëm dhe një lukë çaji me ujë dhe përdorni këtë pastë për dhëmbët në mënyrë që të rrisni shëndetin tuaj oral. Pastroni dhe zbarni dhëmbët tuaj në mënyrë shumë të thjeshtë. Trajtoni kërpullat. Shtoni disa maja luge me sodë buke në një ujë të ngrohtë dhe futini këmbët tuaja në të, për të hequr qafe të gjitha kërpullat që mund të gjenden në këmbët tuaj. Ju mund të përdorni atë për të rritur gjithashtu imunitetin. Thjesht përzieni një lukë gjethe me uthull
në një lukë çaj me sot buke, e pini këtë për të rritur imunitetin. Soda e bukës dhe lëngu i limonit mund të përdoret si një tonik. Toniku i më poshtëm do ju ndihmoj për të luftuar inflamacionet dhe për të ndihmuar me tretjen. Përbërës si që duhen për të recet janë. Një lukë çaj me sot buke, gjysma i limonit, 8 gota me ujë të pastër. Toni të gjithë përbërësit në ujë të pastër dhe pini këtë tonik me stomakun bosh në mëngjes. Kjo recet do jap efekte të pabesueshme në një kohë shumë të shkurtër. Kur kombinohet në dozat të përshtatshme, soda e bukës regulon strukturën kimike të organizmit dhe përshpeton shërimin e ti. Soda e bukës është një përbërës që nuk mungon kur në kuzhinë ose në frigorifer. Përveç përdorimeve tradicionale, të pak të janë ata që din se soda e bukës ka vlera terapeutike. Soda e bukës përmban bikarbonat sodiumi, që reagon me njërës apo bie në kontakt me substancat acidike si uthulla ose kosi. Pirja e ujit me sot buke është një traditë e lashtë që rekomandohet kundër sëmundjeve të artritit, problemeve me tretjen, urthin ose infeksionet. Kur konsumohet në dozat të përshtatshme, soda e bukës regulon strukturën kimike të organizmit dhe përshpeton shërimin e ti. Soda e bukës është e mirë kundër urthit. Nëse vuani nga urthi, duhet të dini se pirja e sodës së bukës të shkrirë në ujë ndihmon në neutralizimin e acidit hidroklorik dhe eliminon dhimbjet e urthit. Bulzat e ujit ndihmojnë në çlirimin e gazrave dhe largojnë fryrjen. Gjithashtu soda e bukës është e mirë për të rregulluar pH-in dhe për të përmirësuar shëndetin. Aciditeti i tepërt në organizëm nxit shfaqjen e shumë sëmundjeve si osteoporoza dhe sëmundjet e artritit, të cilat lulëzojnë në një mjedis të acidit të lartë. Pirja e ujit me sot buke balancon pH-in dhe promovon mirëqenien ose ushqen trupin me energji. Është e mirë kundër inflamacionit. Inflamacioni i kyçeve shkakton shumë dhimbje. Toniku me sot buke ndihmon kundër akumulimit të acidit urik, sidomos në gjak dhe në inde. Kuron infeksionet urinare. Uji, lëngu i boronicës së kuqe dhe uji me sot rekomandohen kundër infeksioneve urinare. Soda e bukës, nëse përdoren si duhet, nivelin e aciditetit të urinës. Do ju jap më shumë energji dhe gjallëri. Nëse kryeni aktivitete fizike, atëherë keni nevojë për shumë energji, të cilat mund t'i merrni duke përzier 4 gota me ujë dhe gjysmë lugje çaj me sot buke. Një lugë çaj me krip deti dhe 2 lugë gjethe me mjalt dhe i përzieni dhe pini këtë lëngë. Uji me sot buke dhe limon është i mirë për shëndetin. Të shumtë janë ata që kanë e quajtur tonikun e sodës së bukës me limon një kurë të mrekullueshme. Limoni është shumë i fuqishëm kundër bakterieve dhe mikrobeve. Ai ndihmon në rregullimin e tensionit të gjakut, lufton stresin dhe parandalon sëmundjen. Soda e bukës ekuilibron nivelin e pH-it që bën të pamundur progresimin e sëmundjeve. Për të përgatitur një lëng të tillë, përzieni një lugë gjethe me sot buke, një gotë me ujë dhe lëngun një limoni. Lërin lëngun të qëndroj gjatë gjithë natës dhe pieni në mëngjes përpara se të hani ushqime. Ky tonik do të pastrojë sistemin tretës dhe do balancoj pH-in. Mund të pini një gotë të dytë përpara se të flini gjumë. Edhe pse e përdorim atë, shpesh në jetën tonë të përditshme, soda e bukës është një mister për shumë njerëz që lidhin cilësinë të saj. Ajo siguron përfitime të shumta shëndetësore për shëndetin e njerëzit. Soda është e lirë dhe ju mund ta gjeni atë kudo. Ja gjëra që mund të bëni vetëm duke përdorur sot buke. Vetëm një hapi thjesht për të hequr variçet në shtëpi. Përdore si deodorant natyral. Për të aplikuar pak sot buke në sqetullat tuaja, do të largoni erën e pakëndshme të tyre. Nëse aplikoni pak sot buke me ujë në vendi ku keni pickime nga insektet, do parandaloni kruajtjet. Përzgjeni gjysmë gote ujë me gjysmë lugje sot buke dhe një herë në ditë e merrni për të trajtuar aciditetin në stomak, urthin dhe ulçrën, por këtë duhet ta merrni me kujdes vetëm në mikqyrjen e mjekut. Miksoni ujë të ngrohtë me 3 lugë gjethe sot buke dhe futini këmbët tuaja në të. Në këtë mënyrë do t'i pastroni ato shumë më mirë. Përzieni uthull molle me pak sot buke. Pas kësaj, ju mund të pastroni veshkat në mënyrë që të detoksifikoni ato më mirë. Teksa lani duar shtoni një lugë kafe me sot. Kjo do largoj papastërtitë dhe aromën e pakëndshme, si për shembull aromën e peshkut. Përzieni një lugë gjethe me sot në një filxhan çaji me ujë. Aplikojni 2 herë në ditë në zonën e prekur për të shpëtuar plasaritjes.
Shtoni gjysmën filxhanit sot buke në ujë të ngrohtë dhe aplikoni në lëkurë për të trajtuar djegën nga djedhi. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.